Qytetarë të nderuar, sot duhet të gjithve që t'ju baj një apel në lidhje me një problem I cili na shqetëson të gjithve, është pastërtia në komunën e Ulqinit. Kjo është problem I cilin e kanë regjistruar edhe turistët të cilët kanë bujt gjatë sezonit turistik në komunën e Ulqinit, prandaj unë që me ardhin në postin e kryetarit të komunës, kam nisur përgatitje në lidhje me pastrimin e Ulqinit. Pra pikë së pari me inspektorit komunal kemi incizuar të gjitha pjesët e komunës së Ulqinit duke filluar prej kruçit deri në bun dhe pastaj deri në sukubin dhe kemi regjistruar shumë deponi të mbeturinave. Për atë arsye edhe kemi nisur një aksion të madh I cili do të mbahet në shtunën, pra do të fillojë aksioni në ora 9. Kjo është një apel të gjithë qytetarëve që të marrin pjesë në këtë aksion. Të gjithë ndërmarjet publike, të gjitha organizatat private, të gjitha agjensit turistike, të gjitha shkollat, të gjithë shfrytëzuesit e plazhave, pra të gjithë subjektet të cilët veprojnë në nivel të komunës Ulqinit. Normalisht se kjo është një aksion I madh, por në një ditë ose dy ditë nuk mundet që të pastrojnë në komunën Ulqinit. Kjo është vetëm një veprimtari fillestare, të cilën ne do të vazhdojmë. Dhe atyre në mirë bajtja, pastërtisë do të jetë shumë ma e lehtë. Të gjithë kanë të qartë se edhe ndërmarrja publike komunale ka problemet e veta, pra në pikpamje edhe financiare, por të gjithë ato punëtorë nuk mundën vetë që do mbajnë pastërtinë dhe është masë e nevojshme që të gjithë qytetarët, pra të gjithë institucionet të marrin pjesë në lidhje me pastërti. Koordinatorët e këti aksionit, pra janë në vërtet partner të këti aksionit, përveç komunës Ulqinit, është ndërmarrje publike komunale dhe Ulqin Biznes Asociacioni. Këti aksion I ka përëpri edhe një takim, ku nuk kena qenë të quditon për pjesëmarin e madhe të akterve të cilë do të marrë pjesë pra në këtë aksion të madhe. Normalisht se këtu është I përfshimun edhe organizata e të mirë dhe detare, të cilët në takimin e përgjithshëm që e kena pas, kanë prezentuar edhe disa programe të tyre të cilët do të fillojnë pikërisht me të shtunën për të zbatuar. Ato janë të obliguar që të mirëmbajnë të gjitha ato zonat, por do të kena kohë edhe që të debatojmë me to për mënyrën e menaxhimit të mirëve detare, pasi që të mirëve detare janë në territorin e komunës Ulqinit që është pronë e komunës sonë. Territorit të cilët do të përfshihen pra të shtunden, janë duke filluar prej komunës Ulqinit, pra prej objekt komunës Ulqinit, deri në Ran, dhe pastaj do të vazhdoa deri në Albatros, dhe pjesa tjetër do të shkojë deri në Valdanos. Grupi dytë shkon përsëri prej komunës Ulqinit, do të përfshihen Gjeranët, plazhin e madh, Kodrat dhe Kruçit. Pastaj plazhi I madh, me shtojnë deri të lumi buna. Normalisht se të gjitha plazhat janë të parapamona në mënyrë të veçantë që të pastrohen dhe do të jenë edhe në kontrolin e këtij trupi koordinues që e kemi përgatitur. Dhe zonat tjetër janë zonat rurale të cilat do të shkojnë deri në sukubin. Për këto aktivitete janë caktuar edhe koordinatorë për secilin zonë dhe ndihmësit e koordinatorëve, dhe ato do të kontaktojnë vazhdimisht të gjithë institucionet dhe të gjithë subjektet të cilët do të marrin pjesë. Normalisht se kontribut të madh do të japin edhe shkollat, pra të gjithë drejtorët e shkollave kanë treguar gatshmëri dhe do të marrin pjesë. Ne për to kena siguruar edhe mjetet të cilët do të përdorin atë ditë, pra kesa të shumta, dorza për fëmijët, por gjithashtu edhe mjetet tjera të cilët do të ndihmojnë për pastrim. Gjithashtu, për shkolla, kena përgatitur me donacionet të ndryshme, edhe ushqim për to dhe pije freskuse. Normalisht, edhe mediat do të jenë të pranishëm dhe të përcjellin të gjithë këtë aksion. Në aktivitetet të cilë do të përcjellin pra këtë aksion, do të jenë edhe organet e policisë, pra të sigurisë, policia komunale, njësia zërë fiksave, shoqatat jo qeveritare, pra që meren me ekologji dhe me mbrojtjen e ambientit.
për të mirat detare thash, mënyrën për sërike në kontaktuar sot dhe do të shofim programin e tyne, jo vetëm për këtë ditë, por edhe për afatet e tjera të cilat, për aktivitetet tjera që do të imanë të mirat detare në zonën e komunës Ulqinit. Unë me këtë rast duhet të falenderoj të gjithë ato që do të marrin pjesë, të gjithë ato që janë duke sponsoruar dhe janë duke bërë donacionet të ndryshme për këtë aksion, dhe besoj se të gjithë qytetarët kanë të qartë gjendjen e vështirë financiare të komunës Ulqinit dhe në këtë mënyrë ne do të tregojmë një solidaritet dhe me ditën e shtunë fillojnë faktikisht edhe përgatitjet e sezonit turistik për vitin e ardhshëm. Kështu edhe një herë apeloj tek të gjithë qytetarët, tek të gjithë subjektet që kanë mundësi të na ndihmojnë, le të angazhohen në ditën e pastrimit të Ulqinit. Ne do të shikojmë dhe do të respektojmë të gjithë ato njerëz që do të marrin pjesë këtu dhe pas këtij aksioni inspekcioni komunal do të marrë masat për të kontrolluar pozitën dhe situatën e pastërtisë në të gjithë komunën Ulqinit. Ky është obligim ligjor dhe ne nuk do të lejon më që të ketë komunë Ulqinit epitet ashtu siç e ka fituar gjemi të në si qytet jo i pastër. Edhe herën, ju falenderoj dhe presim shtetin e të gjithëve. Ju falenderit.